Përpjekjet për zhvillimin e infrastrukturës rrugore edhe në zonat periferike janë për të vlerësuar, ndonse një pjesë e investimeve publike në këto zona ka ardhur në kohë fushate, si për të treguar vëmendjen e pushtetit vendor edhe për zonat periferike të qytetit, që prej vitesh kanë vuajtur pikërisht mungesën e investimeve publike për zhvillimin dhe urbanizimin edhe të këtyre zonave. Por i çuditshëm është fakti se ndërsa po ndërhyhet në periferi, shumë rrugë tradicionale të Durrësit, madje në qendër të tij, kanë mbetur të harruara dhe tërësisht jashtë vëmendjes së pushtetit vendor. Një vëzhgim i televizionit Adrianet, realizuar në disa rrugë të vjetra të Durrësit, sjell për ju këtë realitet me të cilin përballen jo vetëm banorët e këtyre lagjeve, por dhe shumë kalimtarë që frekuentojnë këto rrugë. Ata shprehen se rrugët tradicionale meritojnë një vëmendje të veçantë nga ana e pushtetit vendor. Atëre, si çdo rrugë tjetër, edhe kjo duhet vënë dorë normalisht në këtë rrugë. Por bashkia është përqendruar kryesisht me sheshin kryesor dhe rrugët historike i kanë lënë komplet mazdore. Kështu që shpresojmë që ndoshta kjo llafe i shkon vesh kryetarit të bashkisë aktual, që të vejë dorë dhe mbi këtë rrugë historike ku ka me gjithmonë vlera, sepse është rruga e Kuminit, një ndër rrugët më të vjetra të Durrësit. Është kjo pjesë e rrugës që kryesisht është edhe e shfrytzuar nga turistët që shkojnë për me dalë tek gropa që i themi neve, te Pallati i Kulturës, më që det brapa Pallatit të Kulturës ku janë dhe banjot termale të gjithë të tjera. Kështu që duhet ishte prioriteti i bashkisë dhe kjo rrugë. Nuk mund të shkosh gjithmonë në periferi të qytetit pa rregulluar qendrën e qytetit. Është rruga kryesore e qytetit tonë që ka qenë dëm shumë e hershme, është zero. Çovë shtelët janë aty këtë gjithë mbi kokë. Prandaj shpresojmë që ta rregullojnë. Janë të rënduara, janë me mbeturina, me gjitha nuk kalojmë dot as nga plenat, as nga pesliqet, as nga rrugët, as nga gurët, as nga mbeturinat, nga asgjë. Nga asgjë nuk kalojmë dot. Është rrugë e abandonuar. Ky projekt për shtrimin e një pjese të këtyre rrugëve ju ka kapur juve? Të herë jo, para 2 vjetësh po. Para 2 vjetësh që bën linjën e re siç e bën këtu tashi, e kanë shtruar, por e kanë shtruar përfaqje të zezë. Një përpatje të zezë e kanë shtruar, nuk e kanë shtruar fare. Dhe që është plasa, edhe gropa, bile ne jemi pleqëri, jemi me fëmijë të vegjël. Unë jam moshe vjetër, unë kam parmram, pa drita, pa gjë, tashi jemi lagje Durrësi apo si jemi. Për çka, ne si jemi kafsh, ne jemi njerëz. 15 vjetë, themi kështu, realisht na e ka shpif kjo rruga. 15 vjetë. Dhe asë kush ka vendor? Kryetari Vëngjur Dago na premtoi ku ishte fushata përpashme e zgjedhë dhe përfundisht paralizon tani në fjellë, shtrimin e rrugës. Vrejtë i kapo më gjithë të eshi gjithë që paralizon dhe ne knaqemi kërëqohen që përbëhet sa më mirë rruga. Mbetet të shpresohet se puna e nisur për rehabilitimin e disa rrugëve në qytet të mos jetë pjesë e një show elektoral, por të vazhdoj të shtrihet në çdo cep rrugë e rrugicë për të kthyer identitetin e humbur këtij qyteti.